Ka lindur në Kosovë, por lopa që e polli nuk është nëna e tij. Ky vit që muaj ishte ngjizur në Amerikë është i pari që u soll këtu si embrion. E kjo si pjesë e një projekti të Universitetit Shtetëror të Ajovas, i cili ka qëllim që në fermat kosovare të ketë lopë më pjellore. Profesori veterinaris Behlul Beluli, i cili ishte pjesë e projektit, thotë se kjo formë e shtimit të kafshëve është një mundësi e mirë për përmirësimin e racës së lopëve në vend. Kjo është vetëm fillimi i diçkave shumë të madhe që duhet mendohet, për arsye se këto embrione vinë nga kafshët që janë prodhimtare të larta të qumshtit. Prodhojnë dikon mesatarisht brenda vitit 12 deri në 14 mililitra qumsht. E përveç këtij viçi, në fermën Eurolona në fshatin Miradi të Epërme të Fushë Kosovës, embrione të tilla presin të pjellin edhe 5 lopë tjera. Bile Kosova po del të jetë e para në region që ka bërë transplantime të tilla. Nuk kemi pas deri më sot, nuk kemi në Shqipëri, nuk kemi në Malzi, nuk kemi. Për në Serbinë nuk jam i sigurt, mirë po embrion, domethënë përfituar në këtë mënyrë nuk kemi pas as në Maqedoni. Është domethënë në region jemi të parë që e bëjmë. Edhe menaxheri fermës Eurolona po ndihet mirë që në fermën e tij lopëve do t'u përmirësohet raca. Ky risk është marrë me një qëllim që në të ardhmen të ketë levardi ekonomike. Levardia ekonomike arrihet domethënë në atë kohë kur fillon domethënë bashkimi i lopëve përmes këtij viçi, sepse është i racës mashkullore dhe pastaj do të ketë domethënë një përmirësim të racës. Ky projekt për zhvillimin embrional tek lopët në Kosovë është përkrahur financiarisht nga Agjencia Amerikane për Zhvillim, USAID.